Mirëmëngjesi për të tonë dhe ju përshëndet King Rasim, domethënë, Rasim Baba, si e dini dhe vetëm pushimin e kum ndërprej, pra më kum rri në shpi në 3 ora. Ina kështu të vëqit video, ju përqafoj shumë, juve të mirëve, ju rujtë Zotit të tonë familjarisht. Edhe herë e bëj publike, si për shkak ata që më kanë rrof, të tretë jenë në burg, jenë të në orë për Hënëver, sot do të shkon tek të shkon nuk e di, po me emër Zoti së shpejti do të vinë në Hënëver, e falenderoj shumë nga zemra shtetin gjerman, njerëzit që më kanë mbështet, edhe do t'i bina para gjyqi me emër të Allahit. Po është knaqësia jam që ata nuk mujtën mi pështu kësaj pune. Edhe janë të në ardhë, edhe jam shumë i knaq, shumë i lumtur, e falenderoj Allahin, shumë do sene i kum ndërprej, alkoholin i kum ndërprej, po ka hala do të sene që nashta që s'duhet me konë, po edhe këtu do t'i hiqim, edhe ju falenderoj të tonë për mbështetje, ju dua shumë, edhe kalofshi një ditë sot të lum, sa ma të lumtur. Ju përqafoj shumë. Hajde!